Comfort Dental Spa. Ju siguron buzëqeshjen që meritoni. Doktoresh Aziza Askari, në top 1% të dentistëve në SBA. Me arsim, trajnime, teknologjia avancuar, të gjitha shërbimet dentare në vend, një komfort si spa, specialist për implante, kirurgji gojore pa narkoz, braces. Në 6 muaj drejtojmë dhëmbët tuaj. Zbardhje dhëmbësh me një trajtim që vlen për gjithë jetën. Zbardhje permanente dhëmbësh. Si dhe kozmetik për rrudhat me botox e Juvederm. Unë tregoni buzëqeshjen tuaj, hajdeni këtu në Comfort Dental Spa. Comfort Dental Spa. Sa do të visheni, zdukeni mirë, po nuk qeshët bukur. Welcome, Mr. Carr!